Po bëhet gati një vit që kur Dick ishtë senatori Zvicerian Dik Marti është kërcenuar nga shërbimit sekrete Serbe dhe faj më pas të ulje i shqiptarve pas e i më heret kishtë akuzuar i shantare të ucëgës për trafik organe gjatë luftës. Zvicerani Dik Marti po ajsa ka akuzuar Beogratin zyrtar për kërcenimin, po ashtu ka akuzuar dhe Shqiprin për fushat negative nda i Por teksa Ministria Publike e Konfederantës në bërnë është përdur se që farë pëndodhë me hetime nda e kërcenimeve për vrasit të ishtë senatorit zvitserian, janë përgjigjur se organet janë duke punuar intensivisht në këtë drejtime. Ndjekim. Nga Gana tjetër dik Marti, si ju vendosë në mbërtin e policisë në vitin 2020, ka përsëridur gjithashtu kritikat e tindaj autoritetetve zvitserane, pasi si pas tjeta nuk kanë bëras minimumin për të zbardur në gjarin dhe emrat e kërcen